përre, ndërkohë me ndihmën e regjisë. Në këtë moment e mirëpresim bisedën edhe Haris Vonglin, antare diasporës për Shqipërinë e Lirë, por edhe lektore në Londër. Haris, të përshëndes sërish. Kam përshtypjen që pate edhe një lloj replike, por jo në ekran, me deputetin e Partisë Socialiste ndjes që kisha unë në studio, zotin Etienne Xhafaj, sa i përket qasjes së tij që ka në fakt për maxhorancën dhe vetë zotit Rama në mënyrën se si po bën ai takimet me diasporën atje. Një koment? Tani pa tjetër, unë nuk habitem fare që zotit Xhafaj mos jetë dakord me gjërat që them unë, sepse dhe unë nuk jam dakord me gjërat që thot ai. E vërteta është që politika nuk është perfekcion, ai tha ne nuk jemi perfekt. Nuk është politika apo politikbërja s'pak perfekcion. Politikbërja është, është strategji, është premtim, është logaridhënje dhe është përgjithsi shumë e madhe. Unë në fakt nuk do doja të isha në këpucët e zotit Xhafaj, sepse thjesht sot në mbrojtje të kësaj maxhorancë dhe të mundohesh të mbulosh të gjitha gjërat që ndodhin për ditë në Shqipëri, që e vën në fakt në vështirësi të mëdha vendin, është një gjë e jashtëzakonshme dhe unë e di, unë ndjek gjithmonë emisionet, unë e di që eksponent të qeverisë, Partisë Socialiste, në pjesën më të madhe të kohës nuk e pranojnë ftesat për emisionet, sepse ata nuk janë në gjendje të mbulojnë realitetin. Dhe zoti Xhafaj, sikurse disa eksponentë të tjerë të Partisë Socialiste, hynte ato persona që janë elokuent, ato persona që kanë aftësinë komunikative për të ditur, për të mbuluar realitetin. Ai foli për alternativa, për zgjidhje, dhe po ta shoh një jashtëm, një njerëz që nuk e ndjek fare politikën shqiptare, duket sikur është ai opozita dhe po shet alternativën dhe po shet zgjidhjen për të dalë nga ky bataku i madh që ndodhet në Shqipëri. Haris, kur të vish në Shqipëri, unë do të ftoj në program, meqense jemi edhe në periudhë fishate, që pse jo të jesh në një trues diskutimi me deputet Partisë Socialiste për të bërë edhe këtë qasjen që ke, por nuk arritë ta bësh nga ekrani dhe nga Skype. Jo, po më bën përshtypje fakti që kur e sheti nga jashtë si një njerëz i ftohtë, duket sikur ai po flet për alternativën dhe zgjidhjen dhe është eksponent i një partie e cila po aderon për të kandiduar për mandatin e 4 dhe me siguri thotë që do e marrë atë që politikisht nga ana demokratike është absolutisht e papranueshme, sidomos në një vend në tranzicion, në një vend që ka vetëm 35 vite demokraci. Të pretendosë që 16 vite të tyre do të mbaj një njeri cili ka mbajtur dhe 11 vite Bashkinë e Tiranës, dhe po t'i bësh një analize rrugtimit politik të zotit Rama, a ishtë ndër politikanët më të vjetër, jo në politik, në pushtet, që është një përgjithsia. Së bashku me zotin Berisha. Ta themi dhe këta. Në politik, jo në pushtet. Rama ka më shumë në pushtet dhe që kam politik. Haris, unë kam fatin që jo vetëm të të kemë si pjesë të diasporës për Shqipërinë e Lirë, një levizje që realisht kohë të fundit ka luftuar shumë për të patur konkrete vote një diasporës, një luftet dhe që kushtetuesja i dha të drejt, por nga në tjetër kam dhe një lektore. Duke analizuar të gjithë takimet që ka bërë zoti Rama në Athinë, në Selanik, në Milano, në New York, por ditën e sotme edhe në Londër, kemi parë në analizat e ndryshme që janë bërë që ka fokus patriotizmi, notat patriotike që dediku shkon tek pjesa e ndjeshmërisë që kanë ata që jetojnë larg adheut, por edhe larg familjeve të tyre, të dashurve të tyre. Si përjetohet kjo? Si shihet kjo nga individ që e ka ndërtuar jetën në diasporë, konkretisht edhe në Londër, nga ajo që ti qasesh edhe me studentët, për patriotizmin dhe si lexohet fjala e ti, premtimet e ti dhe prekja që bën tek pjesa sensitive, tek pjesa dhe dashurisë, për ta konvertuar më vonë në vot. Si lexohet kjo? Zgjuarsi apo fakti që nuk ka tema të tjera apo premtime të tjera për t'ju dhënë, fokusohet tek kjo gjë? Zoti Rama dhe ekipi i tij që e përgatit atë për vite, ka një strategji të jashtëzakonshme komunikimi dhe kjo dihet. Nëse do të më pyese cila është pika më e fortë e Ramës dhe qeverisë së tij, janë dy gjëra: komunikimi dhe përrjedhoi në propaganda. Propaganda ka përshtypjen tani që bjem dakord të dyja që është pjesë e çdo politike pa ngjyrim. Propaganda është pjesë e politikës. Ajo që nuk është pjesë e kësaj politike, që duhet ishte pjesë e kësaj politike ekzistente, është niveli shumë i lartë i propagandës, sepse propaganda janë mjete, janë gjuhë, janë komunikimi i trupit, fjalë të caktuara që thuhen për masat me një qëllim të caktuar.
Pra Haris, kur Berisha ka qenë në pushtet, unë kam qenë në shkollën 9-vjeçare dhe mbase nuk arrija do ta, mund të themi, ta mendoj apo ta kuptoj çfarë është propaganda dhe cili është fjalimi politik, si i drejtohet, demagogjia që i drejtohet vetë votuesit apo elektoratit. Por kam përshtypje në analizën që bëj tani, si më e rritur, për edhe si individ që i përqas mënyrën se si ata flasin para elektoratit, kam përshtypjen që është e njëjtë, thjesht nga dy individë të ndryshëm që zgjedhin regjistra të ndryshëm gjyqësor. Gaboj? Nuk është e njëjtë, duke u vënë në proporcion të drejtë me kohën, për periudhën kur ka ndodhur. Politika që është sot nuk është politika që ka qenë dikur. Politika që ka qenë dikur ka pasur mungesë eksperiencë. Politika sot ka 35 vite eksperiencë. Dhe politika e sotme është shumë herë më e zhvilluar se e dikurshmja. Unë e flas propagandën në konotacionin negativ, se si propaganda bëhet për të mbuluar realitetin. Pra, nëse Rama vjen në të gjitha këto takime me diasporën, në gjitha vendet që ju përmendët, shifet një tërheqje nga realiteti dhe i jepet atyre që marrin pjesë në takimet e tij, i jepet ajo që ata duan, që është mesazhi adetarizmit, që është mesazhi i mallit, mesazhi i familjes, mesazhi i të bërit gjithçka në vendin kur je, por gjithmonë duhet ta kesh kokën mbrapa sepse Shqipëria është vendi jot, sepse është flamuri jot, sepse janë vlerat e tua, është kultura jote, është gjuha jote. Këto janë simbole, pjesë të propagandës me të cilat luhet që njerëzit i kapësh në zemër. Dhe e thash në komunikim, ai është disa hapa përpara, por kjo nuk do të thotë që ato